Thuj. Po, më thuj. A prishe shpejt, thot. Thuj, thuj, si të fillojë mua e rredekut, zbardhe drita, të më në kanil, thuj. E kam seriozisht. Rup të këtuan që të thamën e bëj. Nik, a është e vërtet që ti je një person që bërtet më shumë se femra kur prisheni? Qa këzaku. Qa shkëllate. Ika, ika, rëv, ika se s'du me të ngacmu më, ika vllai. Apo të fusim në një tjetër, rëv. Po të ka dushë, mërë vajle. Si që thot Aleksi në koment, shky e ka vjedh atë gofondin, o Zio. O Zio, rëp ta e ka vjedh sakt ata dhe shu. Ja, rëp në mua dhe dja Aleksi nuk i thot atë llafe për mu. Shtu më është, o Zio, e ka vjedh ata dhe shu. Për kokë dori, thot, nuk e ka vjedh, po e, e ka marrë, thot. Yes, nuk ka, s'ka shans. Aleksi kur nuk i thot atë llafe për mu, si Aleksi... O Zio, po e di mër që se ka vjedh e ka marrë, më vllai, e di mër vllai, me dirë. O shok, ket ketve munësh munësh mja hedh, tanve munësh mja hedh, Alex Vish nuk ka burr nënën se ja hedh as muhabet as gjë të kupton në pa fol me nënën motër. Gja mu. Si i ka e, i ka kalu shish kalama shokem gjë gjë. Nuk ka burr nënën se me e rrajn. Vetëm ata nuk më në rrajn. Jo mër zemra, nuk i shkujta tani, po jam tu e prit, ja sa isha tu fol në telefon tani, se jam dhe live. Jam për një orë tha maroj dhe vi. Si s'kena ka me futër me rëp shpije. Shtar është italian zien, është italian vari karin. Ej! Po tu, hola modela, Giada, tu vieni con me parlo io e te 2 minuti. Po tu, Alfio, po Alfio, vai 2 minuti fuori, dopo vieni qua, ok? Po dile të qifsha motrën pil, del jashtë, të qifsha... Oh, Dani, sa? O ta qifsha motrën pil. O ti vjeni, o ti Giada, o të qifsha racën edhe tyrë. E shqipsha rota te O mam. pesë di me, o persona scemo. Po hajde Come më... la minchia. Dove sei te adesso? Dove sei? Napoli. Napoli, ta shifsha motrën. Ma ciao, Where are you ciao, from? ciao, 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 ciao. Where are you from tu? Arabo? Ah, no, Napoli, italiano. Ti italiano, ta shifsha motrën Ma pagato te marocchini. patët. E, pagato marocchini, 1000 euro per regalo per te, o të shifsha motrën. Mi fanno lo succo e frutto, mi fanno i Io uno pagato questa, visto, shifsha fisin, pill. Io parlo brutto per te e per tutti gli amici tuoi. Ah, Shiva motrat, capito? Ah, boh. Vieni, ah, vieni, vieni.